Qiellin po e mbushi me ëngjuj, po në tokë çfar po jeton, një grua sa arriti të bëhet nën, një jetë e palindur nuk frymoi, edhe pse pak orë e ndani nga trupi i nënës. Një tjetër krim makabër dhe çnjërzor ka tronditur mbar shqiptarët. Fatkeqësisht jo se ka krim, por tragjikisht se Hamide Magashi në orët e fundit të shtatzanis u vra në pragun e foles ku pritet jeta. Ajo u vra nga ish-bashkëshorti Sokol Halili në derën e maternitetit të Prishtinës, kur kishte dalë me një shoqe për të bler buk. Loto dhe qurravitja kolektive qeverisë kosovare dhe postimeve të figurave publike jo vetëm rrjetet sociale nuk e kthejnë në jetë 35 vjeçaren e as ëngjëllin që nuk pa dritën e diellit edhe këtë botë të egër. Vetëm në Eko e pa foshin brenda saj dhe kishte raportuar në korrik të këtij viti për dhunë psiqike dhe fizike dhe prokuroria personin e dyshuar i kishte liruar me procedurë të rregullt. Por kush e dëgjoi e kush i ndihmoi 35 vjeçaren e ndjer? Askush. Jemi po këtu duke raportuar për një jetë vrarë barbarisht, çnjërzisht dhe çdo përcaktim nuk e shfaq aktin e një burri, jo të sëmur mendërisht, por nga struktura e tij njerëzore, të paaft për të qenë një burr dhe një baba i ardhshëm. Hamide nuk ishte pronë e tij, e nëse ajo nuk ju dhims, për foshnjë nuk mendoj. E gjithë qeveria e Kosovës po reagon për këtë ngjarje, po kur shteti nuk duhet të bëhet njësh me popullin, nuk duhet të vajtoj për të veproj. Nuk është një mangth, pasi po përsëritet, po bëhet realitet, grat po vriten çdo ditë. Fajshit të gjithë atyreve që ne kemi ulur në pakarike, që sot po vajtojnë me statusin në rrjetet sociale, sistemi drejtësisë si në Kosovë dhe në Shqipëri është i kalbur, dhe policia është pa aftë për të mbrojtur të gjitha grat me urdhë mbrojtje, pasi urdhrat e mbrojtjes jepen, përveç në letër, pasi zbatimi në teren nuk ndodh kurrë. Për vite me radhë nuk është arritur që të shpëtohen grat nga krahat vrasës të bashkëshortëve, por kjo duhet të ndalojë përpara se krimi të mos ndalojë dhe femra të shuhen në vend. Shqiptarët janë xhelos. Xhelozia si ndjenjë sekondare është primitive dhe kur është patologjike, hyn te sëmundjet mentale. Xhelozia dhe hakmarrja motivet kryesore të vrasjeve nuk ndalohen me ligj, por rallohen me edukat. Sot protestohet në Prishtinë, vajtohet në rrjetet sociale. Dhe nesër tragjikisht, një tjetër grua mund të jetë kurbani i dorës vrastare të burrit. Ndaj, për hir të shpirtit të Hamides dhe të krijesës së pafajshme, mshelni gojën, mos vajtoni, por veproni.